Nga skena e lançimit Audi Q6 Citroen, dua të prezentoj me modeli më të ri elektrik që i bashkohet flotës Audi Albania. Unë jam Erion Sade dhe dua të njohë më holësishëm me detajet. Dilema, pikpyetje, prende nuk ju është mbushur mendja nga ato që keni parë deri tani? Audi ka menduar që ta zgjidhi këtë. E mesmja e artë, më në fund, Audi Q6 Citroen. Një nga SUV-et më tërheqës dhe me përmasa më fantastike të segmentit të vetë. Flasim për shifra dhe fakte. Deri në 641 km autonomi, deri në 260 km me 10 minuta karikim. Maksimumi fuqisë e karikimit 270 kW, e cila mundëson 10 deri në 80% vetëm për 21 minuta. Kjo falë infrastrukturës së re të karikimit me sistemin 800 volt dhe me baterin që është standarde për të gjitha modelet, 100 kW. Audi ka sjell gjithmonë finesën në linjat e tij, por në rastin e Q6 nuk kemi të bëjmë vetëm me dizajnimin e një kabine të jetërheqëse, por njëkohësisht një mjet me koeficient fërkimi shumë të ulët duke ruajtur kështu ekuilibrin midis estetikës dhe eficiencës. Hapësira e bagazhit është po ashtu edhe aq praktike. Kemi të bëjmë me 526 litra të shfrytëzueshme në mënyrë shumë praktike. Për herë të parë drita të shkëputura, ku funksionet kryesore janë të integruar tek pjesa e grilës, mbas të cilës janë fshehur të gjithë sensorët e sigurisë dhe radari. Ndërsa pjesa e sipërme, me drita aktive digjitale e ndarë në 6 rrjeshta shiritash LED, mund t'i ofrojë mundësinë e personalizimit të dritave të udhëtimit ditën të drejtuesit. Kujdesi veçantë është treguar edhe në dizajnimin e dritave të pasme me gjeneratën e dytë të LED-it organik, i cili sjell modulim specifik dhe animacione të shumta. Hapësirat e brendshme janë po aq mbeslënëse për këtë makinë. Materiale premium, ergonomike që respektojnë ambientin dhe të denja për të gjithë ata që duan më të mirën. Pajisur me një koncept totalisht të ri interiori, ku në qendër është ajo që Audi e quan skena digitale ose digital stage, e cila shkrin dy ekrane në një, Audi Virtual Cockpit Plus me një ekran 11.9 inch dhe MMI Touch me një ekran 14.5 inch. Lehtësisht të personalizueshme, që drejtuesi të ketë akses të drejt për drejt në funksionet kryesore. Për herë të parë, asistenti digital i cili është në gjendje të përpunojë deri në 800 komanda zanore, falë teknologjisë së fundit AI. What can I do for you? Switch off seat heating. I'll switch the seat heating off. Linja muskuloze, karakter sportiv dhe që përse largu në përmjet pamjes ballore, arrim të kuptojmë që jo vetëm kemi të bëjmë me një Audi, por që është gjithashtu edhe elektrike. Një element shumë i rëndësishëm i makinës, zëmra e saj që tashmë nuk është më motori, por bateria, është simbolizuar në pjesën e poshme në përmjet tishirit i të zi. Dilemat duket sikur na vendosi në vështirësi, por jo gjithmonë është ashtu. Ndonjëherë, zgjedhjet janë aty, shumë të thjeshta. Kjo makinë është një celular në dorën tuaj. Është revolucioni i fundit i Audit.